Drejtoria e hetimit ndihmor përfundoi zbatimin e planit të masë për muajin tetor, qëllimi i cilit ishte parandalimi, ndërgjegjësimi, evidentimi dhe goditja pa liçmërisë në fushën e taksave. Nga strukturat e specializuara të hetimit ndihmor ushtruan kontrolle në 4170 subjekte, nga të cilat 1422 u konstatuan me shkelje. Vlera penalizimeve për këto subjekte është rreth 45 milionë lekë, kështu 80 tatim paguës janë bllokuar ambientet për 30 kalendarike për mos lëshim të kupon ndihmor. Gjithashtu janë bllokuar ambientet e 6 tatim paguës për shkeljen e mos instalimit të pajisjes fiskale. 35 tatim paguës janë konstatuar me shkelje të mos lëshim të kupon ndihmor. Për herë të parë, 344 tatim paguës janë konstatuar se disponojnë madhra pa dokumentacion ndihmor. 168 tatim paguës janë banalizuar për mos deklarim të punonjësve, ndër të cilët 32 janë në përgjithësi ndihmore, biznesi vogël dhe 131 subjekte në përgjithësi biznesi mall. 106 tatim paguës janë konstatuar të paregjistruar në organet ndihmore, për të cilët është marrë masa bllokimit deri në momentin e regjistrimit të tyre si subjekte të veshës. 74 tatim paguës janë konstatuar se nuk kanë pasur të instaluar pajisjet fiskale dhe 81 të tjerë që nuk i mbanë në gjendje pune. Plani operacional u zbatuan në subjekte që ushtrojnë veprimtari ekonomike në qendrat e qyteteve si Tiranë, Fier, Durrës, Elbasan, Korçë, Shkodër, Berat, Lezhë, Gjirokastër, Vlorë, Kukës, Dhibër, Sarancë dhe në pikat e tregtimit të karburantëve në të gjithë vendin. Administrata ndihmore ka si qëllim ndërgjegjësimin dhe edukimin e tatim paguësve për të rriturve deklarimet, si dhe për mbushjen me korrektësi të detyrimeve ndihmore.